Rikthehemi drejt për drejt në studion e Infomagazinës këtu në Klangosuva. Në fakt, kur po rikthehemi drejt për drejt, po e kujtoj edhe se si ishte 4 vjet më parë, mund në këtë ditë. Nëse mund ta përshkruaj pak a shumë me fjalë shkurtë, më korrigjojnë edhe mysafirët e mi para se ti prezantoj. Po përgatitej një opinion i gjithëmbarshëm, jo vetëm politik, por edhe i publicistëve, i gazetarëve, i shoqërisë civile, në fakt kundër vendimit që do të vjen nga gjykata ndërkombëtare e drejtësisë. Paktën një disponim i tillë ekzistonte në ditën para se të jepej mendimi i GND-s. Ekzistonte dhëm një paknaësi e skajshme, ndoshta edhe një mendim se do të jetë negativ mendimi i GND-s. Po them mendimi i gjithëmbarshëm. Kur po rikthehemi 4 vjet më vonë, situata është krejt ndryshe, mendimi ka qenë pro deklaratës së pavarësisë, pro shpallës së pavarësisë së Kosovës. E 4 vjet më vonë natyrisht diskutojmë edhe në debatin këtu në Infomagazin me Bujar Diskun nga Krajmi Djath, koleg gazetar për në këtë rast si studiues i dosjes Kosova në GND, njëkohësisht autor i këtij libri, Interpretimi i deklaratës së pavarësisë së Kosovës nga GND-n, në këtë libër që mund të marim në fokus. Bujar, mirë se erdhe në studio në Infomagazin. Mirë se erdhe, faleminderit për ftesën. Na Krajmi Majt, profesori i drejtës ndërkombëtare Afrim Hoti, edhe zoti Hoti duke komentuar atë botë në përmedje, natyrisht edhe duke qenë i përfshirë, pak a shumë nëse mund të quaj nga jashtë, për të ndihmuar palën kosovare, zoti Hoti, mirë se erdhe në studio në Infomagazin. Faleminderit për ftesën, mirë se u zeju. Më bëra një hyrje që dy keni qenë paka shumë brenda procesit, po nisë me juve, Bujar, a ekziston të një mendim se GND-ja do jetë kundër? Sigurisht që disponimi i përgjithshëm i pritjeve ishte, nëse jo një mendim kundër GND-s, se paku një mendim asnjëns, dhe kjo ishte bërë për faktin se Asambleja përgjithshme dhe gatishmëria e shtetit për të quar këtë çështje në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë, ishte një disponim i madh me 76 vota pro për të shkuar çështjen në GND dhe ndoshta bazuar mbi këtë fakt, atëherë e shihnin se GND-ja do të merr një vendim së paku asnjëherë dhe sigurisht asesi në të mirë të pavarësisë së Kosovës, por për befasinë e mirë tonë dhe për fatin tonë të mirë, GND-ja mori një vendim të thellë në favor të pavarësisë së Kosovës, gjë e cila dhe më thonë ndikoj dhe ngriti disponimin e përgjithshëm si në aspektin e brendshëm në Kosovë, po ashtu edhe në dha një argument të fuqishëm për balë shtetë dhe në lobimin e me pasajmë. Kjo është mua dhe tema, sa e legjitimoj shtetësinë e Kosovës, mendimi i GND-s, për do kërkoj një mendim edhe nga zoti Hoti për ditën, për 22-shin e komikut. Unë kujtoj që isha në Graçanicë për cilë dhe se si do tjetë reagimi i palës sërbe. Karshi këti mendimi, po ju ku ishtë? Unë kam qenë tërë ditë me profesorin tim të nderuar me profesor Zenulla Grudë në studin e Radio Televizionit Kosovës aso kohë, dhe më thënë sot 4 vite, dhe me përbikrit dhe në zdo moment, po përsel një moment jeshtë zakonisht të rëndësishëm kuptimin historik për Kosovën, një moment i cili vërtet sfidon të opinionet dhe balafasimit e ekspertëve matë mirë drejtës ndërkombëtare. Kjo për faktin që në kërkesën që Serbia kishtë të bo në asamblejnë e përgjithshme, në fakt nuk vrejtë ndo një hezitim ose ndo një refuzim kuptimin edhe të atyre shtetet të cilat ishin ose konsideroshin si mbështetës ose përkrase të pavarësisë Kosovës dhe në këtë rrod nga shtetë bashkuat Amerikës, nga Britania dhe shumë shtetet tjera të fuqishme që një formë ose një formë tjetër konsideroshin si sponsor ose si mbështetës kryq të pavarësisë Kosovës. Aso kohe, dhe me thënë, ishte një atmosferë shumë entuziastë në kuptimin që kjo mendim i gjykatës ndërkombëtare, një mendim krejtësisht politik, do të krijonte realitete të reja për Kosovën. Edhe optimistët më të mëdhaj pritë një loj qëndrimi ose një loj opinioni pak sa të balancuara, një qëndrimi tjilë që do të përfliste ose do të shoshiste argumente njërës respektivisht argumente palës tjetër, duke mos do një zidhje përfundimtore ose një ka të qartë se qëfar ishte akti i shpalljes. Në fakte, edhe aso kohë... Dhe ju personalisht nuk ishit optimist?
Nuk e kisha dozën, dozën e shprehur në opinionin juridik të gjykatës dhe po e them edhe një herë bashkë edhe me profesorin tim, profesor Zenulla Grutën, u befasuam për së miri me këtë opinion juridik që përfundimisht Kosovës i jep dritën jeshile në kuptimin e asaj që ndërmarrja e aktit të shpalljes pavarësisë Kosovës është akt politik dhe si i tillë nuk bie në kundërshtim ose ndesh me asnjë normë as dispozitë të së drejtës ndërkombëtare. Sot 4 vite mbrapa ne mund të flasim nga perspektiva të ndryshme. Para se të dalim, flasim sot 4 vjet më pas, po shkojmë 4 vjet më parë në fakt, kur u komtua, kur u komunikua nga vetë GND-ja, lajmi i mirë për secilin kosovar, se në fakt shpallja e pavarësisë së Kosovës është në përputhje me drejtën ndërkombëtare. Ne i rikthehemi një kronike të realizuar 4 vjet më parë, po në këtë ditë në edicionin qendror të lajmeve, atëherë edhe kur u bë i ditur. Ky lajm shumë i rëndësishëm. E ndjekim kronikën, kthehemi në debat. The court has concluded above that the adoption of the Declaration of Independence of the 17th. Gjykata ka arritur në përfundim se adoptimi i deklaratës së pavarësisë së Kosovës të datës 17 shkur të vitit 2008 nuk ka cenuar të drejtën ndërkombëtare dhe rezolutën 1244 të Këshillit të Sigurimit. Kjo ishte përgjigja që populli i Kosovës kërkonte për më shumë se gjysmë viti, derisa shteti serb këtë e quante cënim të integritetit territorial. Pala kosovare u dhehequr nga krye diplomati i saj Skënder Hyseni duke e qetë, derisa kundërshtari politik i tij Vuk Jeremiç kokulur dëgjoi zërin e drejtësisë së botës. Duke të ishte çasti i dur për të shkruar me gërma të mëdha këtë moment tjetër historik për Kosovën. Pala serbe u shfaqi shpërqendruar, mirëpo krahas kësaj trupi gjykues në mënyrë unanime dha mendimin. Me 10 vota pro dhe 4 kundër të gjykatësve, pavarësia e Kosovës tashmë është legjitime. Gjykatësi Ovada përgati 90 minuta arsyetoi vendimin. Sipas tij, Asambleja e Përgjithshme do të marrë përgjigje në një pyetje e cila sipas tij nuk kishte kontekst politik. International law does not regulate. Ligji ndërkombëtar nuk rregullon aktin e deklaratës së pavarësisë, e cila duhet të shihet si një akt politik, por vetëm si një rregullore të brendshme kushtetuese e një vendi. Çështja e lishmërisë së pavarësisë së Kosovës ju parashtrua GND-s nga Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara në tetor të vitit 2008 me iniciativën e Serbisë. Këtu ishin momentet, pamë edhe sekuencat festimeve në për rrugët e Prishtinës, për atë qyteteve tjera të Kosovës. Tashmë kur jemi kthyer në debatin këtu në Infomagazin me studiuesin Bujar Desku dhe profesorin Afrim Hoti, do e kaloj tek zoti Desku. Ky libër është libër i parë shkencor i dedikuar për dosjen e GND-së Karshi Kosovës, nga pala kosovare. Po, libër si një dosje komplet është libër i parë, sigurisht që edhe ju, po edhe opinioni, deklaratat e veçanta ka pasur mundësinë të shohë gjatë seancave dëgjimore, si dhe ndaj procesëve tjera që deri në shpalljen e mendimit, por si libër, si përmbledhje është një herit është aktualisht është i vetmi, sigurisht në të janë përfshirë gjitha deklaratat e gjitha shtetëve pjesëmarrëse, sigur ato në, që kanë proceduar me shkrim, po ashtu ato cilat kanë marrë pjesë në seancat dëgjimore. Jam munduar të bëj një rekapitulim dhe një përmbledhje gjithë procesin, ndoshta kam pasur fatin që të jem edhe pjesë procesi indirekt në një farë mënyrë duke përgatitur dosjet si zyrtar, duke përgatitur, duke kontribuar në dosjet e tëra, dokumentet e tëra si zyrtar i Ministrisë Punëve të Jashtme. Pastaj të gjitha ato i kam marrë dhe kam mbledhur në një, jam munduar të jap një interpretim juridik. Libri është i tërë mbi materiale burimore, ka shumë pak referenca shkencore, pasi që edhe vetë procesi ka qenë i tillë. Me cili është elementi kryesor që bëri që drejtësia ndërkombëtare të jetë në favor të pavarësisë së Kosovës, paktën sipas këtij libri? Parafrazoj kryeministrin shqiptar, i cili thotë se për herë të parë e drejta zotrin Berisha, domethënë i cili thotë më njëherë pas vendimit, i thotë për herë të parë e drejta ndërkombëtare bëhet e drejtë shqiptare. Do thotë ne edhe profesori, po edhe ne si dëshmitarë të procesit, asnjëri nga ne nuk ka qenë as optimist për përfundimin e këtij procesi në favor ton. Pra tham duke u nisur edhe nga fakti se kishte një disponim të madh të asamblesë për çuar çështjen e gjykatë, por jemi befasuar me pastaj gjatë procesit jemi befasuar me mbrojtjen që është bërë pavarësisë së Kosovës, jo vetëm nga pala jon sepse ajo ishte edhe një herë obligim dhe ishim palë direkte, por edhe nga shtetet pjesëmarrëse, nga shtete periferike që nuk i takojnë
shumë blokut, për shembull blokut pro pavarësisë Kosovës, përmendim një rast për shembull Jordania ka bërë një mbrojtjes duke u futur në koshtrirje historike prej 1912-s e deri në ditët tona që ka befasuar, ndoshta sikur të përgatitej nga ne ishte një mbrojtje e tillë dhe shtete të tjera të cilat në momentet veçanta kanë dhënë. Kjo sikur të përgatitet nga ne, kjo do të thotë që ne pasmë mbrojt kujtja mirë kështu, ha? Sigurisht, po kemi pasur obligim si për vete. Kjo nën kuptohet, po lën përshtypje për shembull shtete të cilat deri në një moment caktuar nuk janë shumë të zëshme në në mbrojtje të një kauze apo diçka të tillë dhe në momentin kyç dalin në sipërfaqe me një mbrojtje të fuqishme. Duke sigurisht që kjo kishte peshë të rëndësishme dhe i ndihmonte procesit dhe ato shtetet e cilat kishin me dyshje ndoshta vendronin qendrim, forconin mbrojtjen e tyre e kështu me radhë. Mirë, zoti Desku na paraqiti pak a shumë pika shkurtra dhe format ose momente teksa delegacionet të shteteve të ndryshme, jo vetëm të Kuintit, miqve të Kosovës, por edhe shteteve të vogla, shteteve të lindjes mesme kanë bërë për Kosovën, për cili ishte elementi kyç kur flasim për elementin juridik, cilin e bëri që drejtësia ndërkombëtare të jetë në favor të Kosovës në këtë rast. Kushtimi mendoj se vetë natyra e çështjeve të cilat parashtrohen para gjykatës ndërkombëtare është mjaft komplekse. Është botërisht e ditur që para kësaj gjykate, sepse fundja fund gjykata ndërkombëtare drejtësisë funksionon si instanca fundit ose halka e fundit e zinxhirit gjyqësor në botë dhe profesionalizmi ose aftësia ose besueshmëria e akteve që dalin nga kjo gjykatë është komplet e pakontestueshme. Kur flasim për shpallje të pavarësive ose të jem hala më i qartë, çka bëni gjykatë ndërkombëtare që të jep këtë mendim kaq pro, mendoj se këtu kemi të bëjmë me një evoluim të parimit të vetë vendosjes me theks të posaçëm nga përfundimi i luftës dytë botërore e KNDI. Për një kohë të gjatë, drejta ndërkombëtare shpjegoheshte si çështje e fakteve, anglisht as matter of fact, no as matter of law, si çështje e fakteve dhe jo si çështje e ligjit. Por si duket kjo tash vitet e fundit ose dekadat e fundit, ky konstelacion ose ky ritëm i zhvillimit të së drejtës ndërkombëtare po pson një ndryshim, dhe tashmë përpos aspekteve faktike ka shumë rëndësi edhe aspekti juridik, ose sa një akt i përgatitur juridik ndërkombëtar, i shpallur juridik ndërkombëtar, është në përputhje ose eventualisht është në kundërshtim të drejtë ndërkombëtare. Gjykata ndërkombëtare drejtësisë, pas ekzaminimit, pas mbajtjes së disa seanceve, konstatoi faktin që akti ndërmarrur nga institucionet e Kosovës është akt politik, dhe si i tillë nuk ekziston ndonjë dispozit ose normë e së drejtës ndërkombëtare e cila ndihet ose është dhunuar ose shkelur nga akti i pavarësisë. Pavarësisht pretendimeve, të palës së kundërt, zotit Jeremi që ishte... Palës së kundërt që pretendon të secesion. Po pra, që konsideron që kjo është secesion, bile prodhojnë nga mendja tyre edhe disa terminet të tjerë. Unë kam pasur personalisht një eksperiencë jo të këndshme me pikërisht me personin që atëse kum pak më herët një konferencë ndërkombëtare ku pavarësisë Kosovës sipas së drejtës ndërkombëtare i referohet me termin UDI, Unilateral Declaration of Independence. Dhe kjo sipas drejtës ndërkombëtare nuk kuptohet si diçka absurde, sepse nuk ka deklarim të dyanshëm ose nuk ka deklarim të shumanshëm të pavarësisë. Çështja e shpalljes së pavarësisë është çështje vullnetit politik të një grupi të njerëzve, të cilët në rastin e Kosovës kanë një listë ose një numër të argumenteve, të cilat i kanë shfrytzuar në një moment të caktuar historik dhe kanë shpallë pavarësinë e tyre. Kjo gjykatë jep mendimin që ky akt ose kjo shpallje është krejtësisht, edhe nëse nuk thuhet është në përputhje me të drejtë ndërkombëtare, të paktën thuhet në kuptimin afirmativ që kjo shpallje nuk cenon të drejtë ndërkombëtare. Edhe një çështje tjetër duhet kemi parasysh faktin. Është fol shumë në kuptimin politik, në kuptimin juridik. Megjithatë, këtu kemi të bëjmë me një opinion juridik, i cili nuk është obligativ për palët, dhe që si pashkencës juridike nuk njëhet si res judikata, nuk njëhet kjo si çështje tashmë e gjykuar, me mbi të cilën mund të konstatojmë se çështja është kryer. Megjithatë, në kuptimin juridik, po dhe në kuptimin politik, nuk mund të minimizohet rëndësia e këtij fakti që për Kosovën është fund e krye historik. Mirë, kur ka përcim pas vendimit, pas mendimit se vendimi është këtë e shpjeguve, pas mendimit të gjykatës ndërkombëtare të drejtësi, sa ka arritur Kosova ta kapitalizoj mendimin e GND-së, qoftë për konsolidimin e shtetësisë, qoftë marjen
e njohjeve të reja, është u prit më shumë. Sidomos ato ditë kur u shpall mendimi, u bë një festë e madhe, tashmë do ndryshojë gjithë realiteti për Kosovën. Kosova 4 vite pas opinionit të GND-s sigurisht që ka shënuar progres si në dy dimensionet e shtetësisë, si në dimensionin e forcimit brendshëm, po ashtu edhe në atë ndërkombëtar. Sigurisht ndoshta jo atë sa shpritur, pasi që pritjet kanë qenë shumë të mëdha, por kryesisht kjo ka ndihmuar në lobimin në qasjen lobuse të Kosovës, e cila deri në momentin e GND-s kishte shumë vështirësi për të bindë vende të tjera dhe për sjell argumente, megjithëse e drejta ishte në anën e Kosovës, por nuk ishte një opinion siç është ky i gjykatës ndërkombëtare drejtësisë dhe me dhënien e këtij mendimi, komuniteti më i madh që ka mundur të jepet Kosovës në ato rrethana është mendimi i GND-s. Pra në qasjen lobuse, nëse deri në atë moment shtetet e cilat nuk e kishin njohur Kosovën përmendshin si arsye shkeljen e drejtës ndërkombëtare, nga ai moment nëse sepaku nuk të kanë njohur nuk mund të përmendin si argument kët fakt. Kanë ndihmuar në kët, domethënë kanë ndihmuar në kët aspekt, kanë ndihmuar në inicimin e shumë marrëveshjeve, shumë inicime. Kush e ka marrë parasysh në fakt mendimin e GND-s kur po flasim për lobimin edhe për shtetet e tjera? Nuk e kanë marrë parasysh shtetet cilët i është nevojitur njohja, Kosovës i është nevojitur njohja nga ato që është peshqa e bashkimit e Evropian. Ka patur njohje sporadike nga Afrika, nga Lindja e Mesme, nga Azia, por jo në shtalë nga Shqipër të qëshme. Duhet të shtuar faktin se profesori është sigurisht për drejtën ndërkombëtare dhe është njohë si mirë drejtën ndërkombëtare, por në aspektin pragmatik duhet pasur për asyrë se qasja lëbusë e Kosovës është specifike për vetë faktin se njohjet karshi Kosovës nuk kanë ardhur tërsisht sipas parimeve të cilat një e drejta ndërkombëtare, pra është dashur Kosova të ndjek rrugën më të vështirë për lobim, më të vështirë për njohje, siç është rruga veç të njohjeve individuale, gjatë të cilën në për të cilën nuk kanë kaluar asnjë nga vendet e ish bllokut jugosllav, dhe kjo sigurisht që duke pasur parasysh një diplomaci të re, duke pasur parasysh kriza të reja, zhvillime të reja në globale, Kosova ka pasur shumë të vështirë të qaset kësaj punës lëbuse, por duhet të jemi edhe sinqertë se nuk ka qenë gjithë ngjashë, nuk ka qenë të një mendim i GND-s, ka pasur edhe dimensione tjera të shtetëve të cilat kanë ngurruar të njohin dhe vazhdojnë të ngurrojnë të njohin Kosovën, e kemi pensën e bashkimit Evropian, e kemi shtetet tëra të këshillit të sigurimit, pra problemi dhe blokada e Kosovës nuk qëndron shumë tek shtetet veç po tek Këshilli i Sigurimit, ku kemi një bllokadë nga permanent nga Rusia dhe Kina, siç dihet, dhe të pensja e cila nuk është puro një, si të themi, një reagim ose një mosnjohje thjesht reciproke Kosovës, por problemet e tyre të brendshme politike e çështje të ngjashme. Para se ta jap mendimin edhe profesori lidhur me këtë çështje, pritej më herët që një mendim i GND-s mund të ketë reflektim ose mund të ketë impakt tek vendet e fuqishme. Si për shembull po flasim për peshën e BE-s ose edhe vende tjera që tradicionalisht Kosovën e kanë parë si pjesë të Serbisë. A pritet që GND-ja të ketë një ndikim tek ata? A do t'i besonin GND-s në një verdikt ose në një mendim tjetër? Unë mendoj se sikur të mendohej e kundërta do të ishte paradoksale. Dhe kur e them këtë, e them duke u bazuar në praktikën ndërkombëtare dhe duke u bazuar po ashtu në praktikat e mëhershme që këshin dalur si rezultat ose në opinionet juridike që këshin dalë saksisht nga kjo gjykatë. Opinionet e mëhershme juridike si ai për shembull, të cilën e kishte dhënë gjykata ndërkombëtare për Namibin ose për Saharan Perëndimore ose për Timurin Lindor ose për territoret palestineze ose për X raste të tjera u shfrytëzuan në mënyrë shumë të përpjekur dhe shumë të fuqishme për të përfituar shtetet ose eventualisht për të hequr ato perdet e zeza ose situatat e zeza të cilat lidhen me një fenomen. Të kthejmë tek çështja e parë. Sikur sot 4 vite të na thuheshte që pas 4 viteve Kosova eventualisht nëse nuk e vendos krejtësisht në arkiv opinionin e gjykatës ndërkombëtare, të paktën do të jetë shumë pak i shfrytëzuar, sigurisht do të ishte argumenti ose ajo që do të na bënte neve më të palumturit në botë. Normalisht që shteti i Kosovës është shteti im, ashtu si është edhe juaj dhe gjithë qytetarëve të mi, prandaj unë personalisht kam pritur që ky argument kaq i fuqishëm të përdoret në mos shumë më të madhe, sepse megjithatë
pesha, rëndësia dhe për mosat e këti mendimi ishtin të karakterit kolosal. Me gjitha... Nuk është përdorë, ku ka mundur përdorë dhe qëfar format përdorë? Ta themun në cilët. Janë dy pengesa kryesor, në mesë shumë pengesa, janë dy pengesa të cilat kanë vunë në hije këtë argument. E para, është pengesa politike. Kur them pengesa politike, në kuptoj faktin që me datën 22 korrikt të vitit 2010 jepet opinioni i gjykatës ndërkombëtare për Kosovën, opinion krejtësisht pozitiv, dhe jo shumë kohë pas, në vend se ky opinion të përqohej përmes një fushate të fuqishme lobuse të ekspertëve, të politikajve, të autoritetëve, të shoqërisë civile, të autoriteteve që kanë nam në botë, të cilët do të trokisin në përdyer të secilit shtet që kishte çfarë do dileme, ose që kishte opinionin se shtetësia Kosovës ose akti i shpallës pavarësisë Kosovës ka një lloj kontesti juridik ndërkombëtar, ne në fakt të bëm saksisht të kundërta, morëm opinionin juridik të gjykatës dhe u futëm në krizë politike. Mund kujtohet jo shumë ditë pas, jo shumë kohë pas dhënjes së opinionit, nuk e di nëse kam qenë në klanë për një studio televizive, thonë dëgjon, kushdo që ishte ministër, patëm ndërhyesjen e qeverisë më parshme, kur për shkak të mosmarrveshjeve të tjera, thënë, kushdo që vije si ministër jashtë në asaj kohë, nuk do të mund të kryen të punë më shumë se sa ministri aktual, ai që kishte udhëhes procesin, sepse ai ishte në vigjilje, kishte argumente, do duhej atë argument ta përqendrojnë në botë. Ne nuk e bëm atë. Përkundrazi u futëm në krizë politike, së pari tërhoqëm disa ministra, pastaj prishëm koalicionin, i shpallëm zgjedhje dhe në fakt ky proces vetëm e vendosi nën hije këtë argument kaq fuqishëm. E para, në planin e jashtëm? Dhe kjo në planin e jashtëm, sepse zhvillimet e brendshme u përcuan, u reflektuan po ashtu edhe në planin e jashtëm. Ne nuk e dërguam mesazhin aty ku duhet të dërgohesh. E para. Dhe e dyta, ato që kolegu sigurisht e tha pak më herët. Shërbimi jonë i jashtëm le për dëshiruar, nësë po flasu me termë absolut, sepse kam shumë misë të cilët janë brillant në shërbimin tonë të jashtëm, po pjesa ma madhe le edhim nga momenti themelimit, nga filet e para të krimit, janë pak so, janë jashtë fushës, jashtë proceset, dhe kjo po ashtu ka posë ndikim dhe konsekuensë negative. Të dy këto argumente në kanë sjellë deri në situatën që sot pas 4 vitesh të dhënjes së këtij opinioni ne flasim vetëm për histori. Ne mund flasim për numra, ju e cekët pak më herët që kemi një njohje nga Afrika, një njohje tjetër nga një shtet i Azis, dikun nga Oqeania, po ashtu na vjen një njohje, por asnjëra nga këto njohje nuk ka ardhur si rezultati i dhënjes së opinionit juridik gjykatës ndërkombëtare. Kjo është për të ardhur keq. Mendoj se ky akt juridik, mendoj se ky argument nuk është përdorur në mënyrën e duhur dhe institucionet e Kosovës kanë pas shumë më tepër mundësi, thjesht mos marrë deri në këtë situatë ku kemi rezultate evidente në karshi mundësive jashtëzakonisht të mëdha. Kur po i kthehemi përsëri shteteve të cilat e përmendëm në fakt që Kosova ka gjithashtu shumë interes të ketë marrëdhënie diplomatike, të ketë njohje të ndërsjellë. Përsëri zotë Desku po i pyes në fakt shembull Spanja, ose Slovakia, ose Rumania, kanë mundur të ndryshojnë qëndërimin. Sigurisht, nuk kam komoditetin e profesorit në flasë në aspektin politik, pasi që jam marrë dhe me interpretim juridik. Peshqa Europiane, gjithë të cilin nga ne, i din problemet e brendshme tyne, ose problemet të ngjashme të cilat friksojnë se do përdoret si rast për si precedent. Nuk mund të themi se nuk është që nuk kanë lëvizur gjërat as tek kjo peshqe, sigur kemi jo njohjen formale të shtetit, por kemi të disa, për shembull, njohjen e dokumentacionit, kemi disa iniciativa, ndoshta jo direkt politike, por ekonomike e të ngjashme, të cilat de facto janë një njohje e shtetit dhe Republikës Kosovës. Gjithnjë zoti Desku po insistoj në mendimin e GND-s dhe në impaktin e drejtë për drejtë të mendimit të GND-s karshi ndryshimit të qendrimit. Nuk po flas për matutje për ecorin. Unë thash për opinionin e GND-s, nëse pajtohem që nuk është shfrytzuar sa duhet opinioni i GND-s, por nëse para marrjes së këtij opinioni, para dhënjes së këtij opinioni nga GND-ja, shtetet e tilla, të cilat ju i apostrofoni, do të kërkonte njohje nga ato, do t'ju referoshin mos përputhjes me drejtën ndërkombëtare. Pas marrjes së këtij mendimi, ato nuk mund ta përdorin më si argument, por sigurisht që dalin në skenë, dalin në sipërfaqe arsye tjera të tyre, të cilat
ne nuk kem komoditetin të kem mirë kuptim për to, por janë rrethona të cilat ja u diktojnë, as nuk jam nistojm se në ndonjë rrugë strategjik po. Sigurisht që ato kanë aleanca, betejë nuk është që ka përfunduar me gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë, betejë diplomatike, është një betejë permanente prej ditës së parë shpalljes pavarësisë, vazhdon edhe sot e tutje. Tash duhet jemi edhe vetëdijshëm për zhvendosjen e vëmendjes nga Kosova, por edhe të bëhemi realist që nga mendimi i GNDS kemi mbi 30 njohje dhe nuk është pak, ndoshta nuk janë si derivat i mendimit. Por këtu nuk kemi ndonjë mas, ndonjë instrument që matë se janë si produkt i mendimi GNDS, apo thjesht rrjedhje e lirë. Mund të themi si deri në atë kohë kemi pasur për shembull 75 ose mbi 70 njohje, por të cilat kanë qenë nga vende mike, nga vende me interesa strategjike. Këto njohjet janë të mirë qenë, se cilën nga to, këto mbi 30 njohje që thënë. Mira, e kanë vlerën e njëjtë njohjet që kur Kosova është njohur nga gjysma antarëve të organizatës së kombëve të bashkuara, kanë vlerën e njëjtë, unë kuptoj se secila njohje është me rëndësi, natyrisht është mirë të kesh raporte me secilin shtet nëse është e mundur, po. Kam dëgjuar shpesh alamet politikanë në Kosovë kur flasin për njohjen, ta ndëgjoni kur Kosova i bën 120 njohje, pastaj do të ndryshoj situata. Dhe i entuziasmum nga kjo deklarimi të ri i pysh shpesh studentës se qka ndodh me shtetin kër i marrë 120 njohje. Dhe përgjigja sa këta dini që le ashtë që fillojnë përpjeket për të marrë njohje në 121. Që në nënkuptojnë faktin se cila njohje është krejtësisht e njëjtë. Me përjashtim të atyre vendeve të cilat kanë veto në këshillin e sigurimit, dhe të cilët mund të blokoj në qëfar do situatën. Nëse nga 194 shtetës sot që kemi në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, ne mund të marrim 193 njohje, por kemi një veto të përdorë nga njëri shtetantarë që ka i përhershëm i Këshillit të Sigurimit, vetëm kjo në fakt shënon blokadën, vetëm kur flasim për antarësim, dhe si rjedhoje këti antarësimi pasaj efekte të tjera të antarësimit të organizatat të tjera. Studentët e kanë bërë atë pyetje për 120-in, për arsye se janë referuar gjatë gjithë kohës një betejë të brendshme, qoftë edhe kur kanë qenë në një qeveri zotit Hoxha e zotit Pacolli, për njohje, ajo ka qenë pak a shumë e frytshme, ka patur betejë për njohje, për marrjen meritave, ndoshta, po ka patur një iniciativë. Më pastaj, disi u ul intensiteti i njohjeve. Unë nuk i shoh këto proceset që lidhen me emra, as me zotin Pacolli, as me zotin Hoxhaj. Madje për periudën kur po flasim për një konstelacion krejt tjetër, dhe ndikush mund të jetë i fryer politikisht, po jo. Për numrin e njohjeve, numri i njohjeve ka mbritur në një konstelacion tjetër. Jo, tash po flasim për një proces, dëgjoj, jeta është dialektik, edhe nëse s'kemi institucione fare ndoshta, brenda një periudhe 4-vjeçare ne sigurisht do të marrim disa njohje. Dhe po që se ne sot flasim me tone pozitive, nëse ne kemi argument që dëshmon të kundërtën e futjes në krizë politike saktësisht në kohën, nuk më intereson se cila parti ka sjell atë krizë. Të lutem, ma prezentoni atë argument. Dhe ajo është saktësisht ajo që nuk i duhej Kosovës. Në kohën e dhënies opinioni, ne do të duhej fuqizoheshim të gjitha partitë politike, të gjitha institucionet, në mënyrë që të përdorin atë argument për dërgu të secili vend. Dëgjoj, çështja e njohjes nuk është çështje e mendimit. Çështja e njohjes është çështje e interesit të shtetit, është akt juridik i njëanshëm, i pakthyeshëm, ndërkombëtar i pakthyeshëm, kur do të thënë që nuk kupton se qeveria mund të ndërmerr aktin e njohjes në momentin kur ka interes për vete. Që nuk kupton faktin që nuk është e lidhur shumë me opinion juridik. Megjithatë ne do të mund bënim lloj presionit, të paktën të ato vende të cilat nuk kishin interes për mos me njohë të Kosovën, të thënim, ndëgjë, nuk ekziston ajo teoria për ilegalitetin ose shpallin në kundërshtim të drejtën ndërkombëtare. Lindja e shtetit Kosovës, ashtu si që me përmenda një konferencë pak ma herët në Stockholm, kur them që ne nuk mund të themi popullit e malit zi, e janë ju lutën Prishtinë, sepse po dojmë me shpall pavarësinë e Kosovës. Është çështje e vullnetit të shtetit. Dhe e tëra që do duhesht të bëhin nga institucionet, nga ne, nga partitë politike, nga akademikët, nga shoqëria civile, ishte ta plasonim këtë argument as fuqishëm që na dha dorë gjykata. Dhe të thonim, na jemi këta, e shpallëm pavarësinë në përputhje me të drejtën ndërkombëtare dhe na jemi. Dhe nuk ndodhi. Dhe kjo nuk ndodhi sepse ne u futëm në krizë, shkum zgjedhje dhe këto kriza shiti tash po na përcjellin kohë pas kohë dhe po mbetemi peng të tyre. Mirë, profesori me një rast pak minuta më parë tha ka mbetur pak a shumë në histori mendimi që ka ndodhur vetëm 4 vjet më parë që nuk është frytzuar, si çka do duhet të mbahet në mend. Me profesorin gjithë bashkë po pajtohemi se opinioni ka mundur shfrytzohet më mirë opinioni i GNDS-së.
thash duhet mbajtur mend si komoditeti më i madh që na jep një institucion siç është GND-ja për të marrë për të hartuar strategji mbi këtë mendim dhe nuk është derisa kemi mangësitë njëjë nuk është vend që sërish ta përdorim si argument. Unë thash se nuk është përdorur në tërësi apo nuk është përdorur në masën e duhur. I qëndroj këtij aspekti, se thash nuk ka ndër instrument që mund se këto 30 njohje apo 30 sa njohje kanë ardhur si derivat i kësaj apo jo. Edhe profesori tha se njohjet më tepër janë sfera interesi. Nuk po i kthemi, të mbeten historia apo të mbeten si pikë referencë për secilin diplomat që ta ketë dhe ta di në fakt ose ta përdor në momentin për Kosovën. Shpresojmë që të mbetet si histori dhe mos na duhet shumë gjatë si pikë referente. Faleminderit shumë që ishit pjesë e Info Magazinës.